I ftohti i sezonit ka sjell ndezin e sobave të zjarrit në Maliq. Kjo çon në rritjen e rrezikut të rënies së zjarreve në objekte banimi. Edhe pse gjatë vitit të kaluar janë shënuar raste të pakta të rënies së zjarreve në Banesa, shefi i shërbimit zjarfikës Adi Kalili u bën apel banorëve që të tregojnë të kujdesshëm, kryesisht me sobat dhe të e mbrëmjes. Gjat vitit të kaluar shtona i janë shënuar vetëm 6 raste të rënies së zjarreve në Përoxaqe, por që fatmirësisht është arritur të lokalizohen në kohë duke bërë që dëmet në banesat të ishin minimale. Për të parandaluar në gjarit të pakëndshme, sa diku u bën apel banorve që të kryen regullisht pastrimin e ogjaqeve apo riparimin e tyre në rastet kur janë të dëmtuar, duke shmangur kështu shpërthimin e zjareve në to. Rezik më të lartë për rënje zjare shfaqin banesat dhe palatet me qati, si dhe ndërtesat e vjetra. Marja e masave para prake, parandalon situatat që mund të kemë pasoja fatale për gjëzdo individ. Ndërkon nga ana e shërbimit zjarfikës, bëhet apel që të tregojt kujdesishtuar edhe me ngro ortodokse të lojeve të tjera. Shërbimi zjarfikës në e Malicit përbëhet nga një staf prej 14 personash dhe disponon 2 mjetet zjarfikse për menagjimin e situatave të emergjensave civile në të gjizonën duke që nëse kjo bashki mulon me shërbim rreth 80 fshatra dhe një popusit të konsiderueshme prej rejth 70.000 banorësh.